Mohimi i ditës së gjykimit, problemi i çkafit është, i zemrës. S'ka mundësi ai në zemër, mashallah, e ka plot besim në ditë gjykimit, po hala qysh gua s'pja bën me qita. Ja, gua s'vetet bile hiç. Kush e vet guën, nëse zemra është e mbushur me iman? Kush e vet guën? Kurkush? A ka mundësi me thonë dikush, nuk e din ti sa e du Allahun, nuk e din jo, s'di me u shpreh. Po qysh kur po vjen koha namazit, hala be s'po muj gjysh, si he valla s'e ki t'musht, me, s'është e mundshme. Me kon zemra e musht iman, e dashni, po s'ti vet gjymtyrët hiç bre, hiç s'ti vet. Nuk ti vet Allah, për. Si, si gjenerali i fuqishëm që është, me pushtet. Kur thotë dilni atje në rresht, a a, a të vet a ke flet, a s'ke flet, a, a je lodhshëm, më fal Allah ile se po vjen keq. A të vet? Jo vëlla s'të vet, a ki me dal në rresht, ki me dal. Apo se është komand, është udhëheqje, është disiplinë. E qysh komandanti i, i trupit i thot, dilni saf, Allahi na lodh, a kupton. Ama çfarë komandanti ky? Çfarë gjenerali ky, a kupton? Po i dobët ky. Ky është i dobët, ky është i lodht. Kur s'e ngon gjuha, s'e ngon dora, s'e ngon... I dobët është, a kupton. Vallaj me kone musht, e që ish bo, a kupton. Prandaj, krejt kthehet te zemra. Problemi është te zemra. Adhurimet e zemrës dhe sëmundjet e zemrës prodhojnë anomali të kësaj natyre.